vazhdojnë taljet ndaj institucionave të Republikës e Kosovës, për kunder faktit se ku vendi ka filluar me sesionin vjeshtor, shumica dëpotetve, ose të thënë më mirë, disa prej tyre nuk përmarin pjesë në seancë. Nuk është shumica për dere sa ka kurun për të mbajtur ato, pra e thash gabim, me gjitha të. Një gjest interesant është vrejtë tërësot i listë të sërbe. Deputetet minoritarë sërbë kanë marë pjesë në kuvend, endhe pa umbush është muaj, dhe kjo përshka të mbrojtje së mandatit të deputetit. Pra, deputetet sërbë, nëndë prej tyre të listë të sërbë, partia e malë nga radhët e komunitetit sërbë në Kosovë, dhe një sësh nga partia GAI SPO. Ata për pak minuta që ndrua në seancë vunë në nëshkrimet dhe dollën. Me këtë rast, ata nuk lejuan thyrjen e pikës 5 të njënit të 70 të kushtetutës që thotë se një deputet i kuvendit të Kosovës e upë mandatin nëse për 6 muaj Ralazi nuk merë pjesë. Ju për eshin i poshtë ekranin, dërsa unë do të aledzoj për të kuptuar më në detaje se shka thotë pika për kace e nimit shtadjet. Në periullën 6 muajore nuk merë pjesë në asë një mblidhe të kuvendit. Nëse deputeti nuk ja dëshmon faktit binë se për qështin kryetarit të kuvendit, kryetarit e kërkon rekomandimin e Komisionit për Mandat Imunitet dhe Regulore. Pas rekomandimit të komisionit, kryetarja propozon kuvendit pushimin e funksionit të deputetit, kuvendi vendos për qështje në mledhen e radhës. Pra, përshka këta kësaj pike, deputetet sërë monën sot pjesë në seansë. Duhet thënë, duhet përmendur, faktin që lista sërbe vazhdimisht është akazuar edhe nga qarqet e politikë bërjes kosovare edhe nga vetë sërbet e komunave veriore të Kosovës, që ata nuk përëmbrojnë interesin e sërbet. Kur jemi të interesi i komunitetit sërb, pa dushim se qështja që u intereson mësë shumë të atyre është siguria. Për këtë qështje, pak ditë para se të takua sot në Bruxelles, ku u takua kreju sërb me Kryministri në Kosovë, Zotin Kurti, pa deklaruar që siguria e banorve sërb në Kosovë do të përflitet në kryeqendrën e Evropiane, kur flasin për sigurin. Në, në kuptojmë faktin që sërbet në Kosovë pëndijen të pasigur të përshka këtë strukturave që pretendohet e në kriminale e të dirigjuara nga Beogradi. Kujtojmë vetëm, javën e fundit kemi pasur një ras djegje të një shtëpije e sulm të një qytetari sërb. Êshtë interesant fakti që lista sërbe është monitoruar vazhdimisht edhe nga ambasadorët e vendeve evropiane po socialisht atyre të Quintit këtu në Kosovë, më kritiku kujtojmë, kujtojm ka qenë Rohde i Gjermanisë. Shkëlqësia e tij vazhdimisht kishte hedhur kritika mbi grupin e deputetëve serb lidhur me rastet që kishin të bënin në favor të serbëve por që ata nuk reagonin ose thënë më mirë po e zëm nëse kishte probleme për sërbëveriut lista sërbën nuk reagonte, përshkak që në base edhe të mos drejtoj gjishti ka ata.